Gjithkusht ishin dhe aktorë të tjerë. Sokol Angjeli, mendoj që është shumë mirë në këtë film. Dhe mendoj që mjeshtria e Drilonit këtë ishte që edhe rolet e tjera, që janë njerëz të thjeshtë, kishin skena fantastike dhe nuk çalonin nga ne që jemi aktor. Sepse filmi nuk e bën një njeri, nuk e bëjnë dy. Filmin e bën gjithë grupi. Qofse ti ke diskordanca, njëri i bie gozhdës, tjetri patkohet, tu çalon, që është çik sëmundje kohës kjo. Është një karrierë shkëlqyer, më thënë. Dikush ka thënë një herë një gazetare, Eva sikur ka lindur me yll në ball. Ka qenë si ëndër për mua sepse startoj shumë shpejt, pata suksesin shumë shpejt, me filmin tim të parë Njeriu i mirë, që vazhdon dhe mbetet filmi im më i dashur. Fillova menjëherë në teatrin popullor në atë kohë, në atë brez të shkëlqyer, dhe pastaj vazhdoj mirë, siç duket, deri në ditët e sotme. Fatkeqësisht po, i mungon. I mungon, është një çoroditje në të gjitha fushat, do thoja unë, në fushën tonë po në aktrim, ne të gjithë kujtojmë se jemi të mëdhenj, kujtojmë se ne fluturojmë, nuk fluturohet. Unë personalisht nuk fluturoj dhe kjo më mban me këmbë në tokë, sepse unë gjithmonë them jam s'jam, pse më duan. Bëj s'bëj, kalojmë te filmi i fundit tani, që në këto kushte është fat, të kesh rastin të marrësh pjesë në një film. Kur ndërkohë janë luajtur me dhjetra me qindra filma dhe pa vënë në diskutim disa filma që janë shumë të mirë, pjesa më e madhe është për të hedhur në kosh. Dhe fakti është që paktën mua personalisht kudo më thonë që Eva nuk i shohim dot, ose fillojnë nuk se çalonte tematika, çalonte natyrshmëria e interpretimit, çalon fatkeqësisht dhe banaliteti, duke përpiqen të me këtë gjejnë shijet, po jo shijet e rrugës. Ne duhet jemi në mënyrë shumë inteligjente të japim një mesazh. Unë gjithandej dëgjoj që thonë që nuk i shohim dot, nuk i shohim dot me familje, më fal tani, për kë i bëni filmat ju? Bëhet për një familje, bëhet për shoqërinë shqiptare. Ti je i detyruar, jep një mesazh, ke fatin që je mbas ekranit dhe thua duhet të shprehesh vetveten, por jo vetëm të llomotisësh. Ti duhet japësh një mesazh për shoqërinë, për të ardhmen, për rinin, për çdo.